Ambasadori i SBA-s në Prishtinë Jeffrey Jovenier ka thënë se procesi i dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian, duhet që të përfundojë me njëjtë ndërsjellje. Këtë dokument e Jovenier ka bërë të martë në kuadër të samitit Ballkani Perëndimor 2024, çlirimi i potencialit të rajonit, që është duke u mbajtur në Prishtinë ku ka theksuar se diçka më pak se kjo, do e përmbushte vizionin evropian. Kosova duhet që së bashku me Serbinë të shtyjë agjendën e tyre, po ka një varg zyrtarësh amerikan përfshir dhe mua, që kalojm shumë kohë për nevojën për zbatim të plot nga Kosova dhe Serbia. Të obligimeve të cilat e ka marrë përmes procesit të lehtësuar nga BE-ja, tha Jovenier. Përfundimi i këtij procesi duhet që të jetë njëjë ndërsjellje mes dy vendeve, sepse diçka më pak se kjo nuk e përmbush vizionin që kemi për një Europë të lirë, të plotë, të begatitur në paqe, sidomos duke marrë parasysh paqëndrueshmërinë e mundshme që mund të pësojë shtoja im. Diplomati amerikan foli përsëri edhe për të ashtuquajtur kuvendin gjiserb, që u mbajtur shtunën nga Serbia dhe Republika Srpska, entiteti serb në Bosnjë dhe Hercegovinë, ku edhe miratuan një deklaratë kundër të tjera. Propaganduan se Kosova është pjesë e patjetërsueshme e Serbisë, por edhe njëherë ishte qartë se kjo deklaratë nuk ishte qëndrimi i shtetit, që ai përfaqëson për asnjë partnerëve, derisa shprehu shqetësimin e tij për këtë gjë.